Ulla, 10 minuta në dispozicion, përgatitet zonja Hoti. Faleminderit zonja drejtuese seancës. Unë edhe si deputet, po edhe si qytetar, me të fjalim që mbajti zoti Bardhi këtu sot, do më vitë turp që jam në këtë sallë. Aq më tepër do të vi turp antarëve të qeverisë apo majorancës, të cilët jo që nuk kanë turp, por mundohen të gjejnë të gjithë mënyrën për të justifikuar këto gjëra që ndodhin këtu. Edhe ne në Komisionin e Ligjeve, për të pesë organet e pavarë të drejtësisë, të cilët kemi kërkuar jo më kot që ato draft rezolutat të përfshinim dhe pikat për hetimin e njerëzve të cilët kanë bërë krime kaq të forta, apo korrupsion kaq të lartë këtu në këtë vend dhe nuk u pranuan Komisionin e Ligjeve, u refuzuan nga majoranca. Dhe zonja drejtuese seancës, më vjen keq që në lojën këtu tani është mungesë prokurori i përgjithshëm apo drejtuesi SPAK-ut, që do të ishin këtu prezent. Sepse deputetët po flasin dhe kam për të thënë shumë gjëra. Të nderuar bashkëqytetar, të nderuar koleg, ndonë se kam qenë dhe jam kundërshtar kësaj majorante.